10 vendet më të shëndetshme për të jetuar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Faqja e internetit money.com ka kryer një kërkim mbi temën e mjediseve më të shëndetshme të jetesës në planet. Ndër vendet e rajonit, Slovenia renditet e katërta. Hulumtimi se cilat janë vendet më të shëndetshme për të jetuar është kryer në nivel global dhe janë marrë parasysh të gjithë faktorët që mund të ndikojnë në cilësinë e jetës së njerëzve, duke filluar nga pasojat e pandemisë së COVID-19, e duke përfunduar me faktorë të tjerë të përditshëm, si PSR. Si niveli I obezitetit të qytetarëve, jetëgjatësia, kostot e jetës, niveli I ndotjes apo siguria. Në sondazhin e fundit janë shtuar kritere të tilla si disponueshmëria e kujdesit shëndetësor dhe numri I infermierëve të shëndetit mendor, punonjësve social, psikiatrëve dhe psikologëve në çdo vend. Bazuar në hulumtim, vendi më I shëndetshëm është Japonia, e cila karakterizohet nga një ndërgjegjësim pozitiv kolektiv për jetën. Në vendin e dytë renditet Zvicra, e cila thuhet se ka mjedisin më të shëndetshëm për një jetë të gjatë. Kuba është në vendin e tretë. Lista e 10 vendeve më të shëndetshme për të jetuar. 1. Japonia. 2. Zvicra. 3. Kuba. 4. Slovenia. 5. Armenia. 6. Kroacia. 7. Finlanda. 8. Polonia. 9. Belgjika. 10. Itali.